Ministri i Brendshëm dhe Policia e Shtetit kanë arritur të fshehin për 3 ditë një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Mamurrës, ku brenda postës së policisë është plagosur një shtetas. Protagonistët e ngjarjes kanë shkuar në zyrat e policisë për të gjetur siguri pas konfliktit që ata kanë pasur. Por, në prani të punonjësve të rendit, njëri nga shtetasit e përfshirë në ngjarje ka qelluar me armën e tij duke plagosur rënd shtetasin me inicialet GK. Duke ndjekur porosin politike të ministrit Tahiri, po nuk doli në media krimi nuk ndodh, policia nuk e ka raportuar dhe nuk e ka bërë as pak publike ngjarjen. Partia Demokratike i kërkon policisë së shtetit të ushtrojë përgjegjësitë e saj për të siguruar rendin, të bëjë transparencë dhe të zbatojë ligjin, dhe të qëndrojë larg lojrave politike të ministrit dhe kryeministrit për të transformuar realitetin e rënd kriminal.